Rikthehemi sërish, kur nisëm emisionin ditën e sotme, Krisa më bëri një pyetje. Tha Mari do duhet jetojë 150 vjeç. Ndërsa këtë pyetje do ja bëjmë tashmë Krisës. Krisa do duhet jetojë 150 vjeç për shembull. Nuk e di vetëm të drejtën, është një jetë shumë e gjatë. Mbase po, mbase jo varet se si të merret. Varet nga gjendja se si mund të ishe, po nëse mund të ishe gjendje të mirë. Pra, një e moshuar, në gjendje fizike shumë të mirë, për të ecur, për të bërë aktivitete të ndryshme. Do të preferoj apo prap? Do më pëlqente apo prap, nuk e di sa lumtur do isha, do më marr parasysh që mbase shumë njerëz që unë i kam momentalisht në jetë nuk do të kisha atë për ju. Po. Kjo është ajo që më mundon dhe mua, por një studim ka arritur në përfundimin se njerëzit mund të jenë në gjendje të jetojnë midis 120 dhe 150 vitesh. Por jo më shumë se ky kufi absolut në gjatësinë e njerëzit. Studiuesit përdorën modelin matematik për të parashikuar se pas moshës 120 deri në 150 vjeç trupi i njeriu do humbiste plotësisht aftësinë e tij për të rikuperuar nga sëmundjet, duke rezultuar në vdekje. Nëse do të zhvillohen terapi për të zgjatur elasticitetin e trupit, studiuesit argumentojnë se këto mund të mundësojë njerëzve të jetojnë më gjatë dhe më të shëndetshëm. Por nuk e di nëse profesori që ne kemi ftuar në studio ditën e sotme bëhet fjalë pra pikërisht për profesor Artan Trebickan, mendon të njëjtën gjë. Faleminderit për ftesën. Tash ti që të jetojmë gjatë gjithë dua, nuk e di pse kjo kolegja jote nuk do të jetojë gjatë. Po, si them unë, të rinjt e shikojnë botën ndryshe, të gjithë ata që janë, kanë një moshë caktuar, kanë qenë gjithmonë të rinjë, dhe kur je i ri, duket si kur jeta është pa fund, në mënyrë, dhe do jesh gjithmonë i ri, por fatkeqësisht, ne në mënyrë biologjike plakemi, plakja një mënyrë është e shkruar në gjenet tona, pra është një faktor gjenetik, biologjik, dhe sigurisht bashkë me plakën dhe vdekje. Dhe mbasi arrim pjekurin njeriu, pra që mbaron procesi rritjes, jemi detyrimisht në një proces të vazhdueshëm plakje, në një farë mënyra. Jo në kuptimin e keqë, ne duhet ta shikojmë me pesimizëm këtë gjë, por duhet jemi realisht të ndërgjeshëm që kjo ndodh, dhe prandaj duhet që ne të eliminojmë gjithë faktorët që na çojnë në këtë plakje. Cilët janë faktorët? Së pari janë faktorët gjenetik, dhe nga studimet e bëra rezulton që rreth 20% e ndikimit në plakje është gjenetike. Ju do thoni, si ka mundësi? Ka mundësi sepse njeriu është produkt i asaj që lind, do të thonë gjenetikës dhe mjedisit që rrethon. Kështu që të gjithë faktorët gjenetik ndikohen nga mjedisi për të shfaqur apo jo. Mund të marr një shembull që nuk lidhet me plakën, për shembull, një talent, pra një prirje. Mund tjetë e lindur, por nuk shfaqet pse, sepse në qovë se ti je as matematik në mjërë naturale, por nuk shkon në shkollë, ti asje nuk bëhesh dot matematikan. Po jenë të gjë me gjenet tona. Ka gjenet që ndikohen shumë nga mjedisi, për shumë gjenet që mund të nashkaktojnë kancer. Në qovë se ne jemi në kushte që këto gjene nuk aktivizohen për të naquar qelizën një sëmundje, atërë sigurisht ne pamërësisht që kemi predispozitën për të smurë me kancer, mund të mos smurim me kancer. Pra, faktorët ambiental rrethues janë shumë të rëndësishëm. Çfarë do të thotë me faktor mjedisor? Mënyra jetesës, mënyra të ushqyerit dhe komunikimi me njerëzit. Dhe në botë ka një dy zona që studiohen, që janë në Sardenjë dhe në Japoni, ku ka shumë mbi 100 vjeç. Dhe studiohen arsyet pse këta janë faktor gjenetik apo dhe faktor tjetër. Dhe rezulton që këta ka një mënyrë jetese të caktuar, ku anë ushqimet të caktuara, bën një aktivitet fizik të caktuar, e cila ndikon drejt për drejt, përveç se gjenetikës, në jetëgjatësinë e tyre. Prandaj edhe në ushqim dhe në lëvizje, do të jemi shumë të kujdesshëm, në mënyrë që, si thua, faktorët që ndikojnë në shfaqen e proceseve të plakjes apo të sëmundjeve të ndryshme dhe të eliminojmë. Sigurisht sot jetëgjatësia vjen edhe nga faktorë të tjerë të jashtëm, për shembull janë ilaçe. Ne përdorim shumë ilaçe për të që dikur nuk përdoreshin dhe këto na hapin mundësi që të shohim nga sëmundje që dikur bënin dhe shfarosjen masë sëmundjet infektive. Dhe si pasojë jeta mesatare është shumë e shkurtër. Ndërsa sot jeta mesatare është shumë e lartë. Ne duam për shembull ta çojmë pensionin 70 vjeç. Pse duhet ndërçojnë 70 vjetë? Sepse njerëzit deri në 70 vjetë
janë akoma me afti fizike shumë të mira për të punuar. Më përpara dinin pension 55, pse? Sepse aftit e njerëzit për të punuar binin. Kjo I referohet sigurisht kushteve të jetesës janë shumë të mira sot, duke filluar që nga ushqimi, aktiviteti fizik që bëjnë disa e tjera merat, po dhe ilaçet që përdorin për të na mbrojtur nga këto smundje. Pastaj për të shkuar tek 150 vjeçi. Unë kam përkthyer një libër që nuk është librim, është libri Cambridge-it për klasën e 10 dhe 11 dhe te kapitulli për genetikën, si në çdo kapitull ka një hyrje të shkurtër, dhe aty në atë hyrje thotë që në të ardhmen, tash e kem basen në do ndodhi, po të më them çka ka shkuar këtu libri, në të ardhmen, pasuria nuk do matet me parat që ke, po me gjatësinë që ke. Sa më I pasur që ti jesh, aq më shumë do japësh mundësi vetes se ti jetosh gjatë. Pse? Duke ndëryrë në gjenet e tua. Për shkak një nga faktorët kryesorë që mendohet që është për jetë gjatësinë, për vështirëve janë telomerët. Telomerët janë fundet e kromozomave, nuk e di. Keni parasysh që janë kromozomet? Pra, që I mbrojnë kromozomet. Me kalimin e kohës, këto telomerë zvoglojnë gjithë më tepër dhe bëjnë që gjenet caktuara të humbasin aktivitetin e tyre. Dhe nëse ne I mbrojmë kromozomet, që këto telomerë të mos dëmtohen, atëherë ne mendojmë që mund të jetojmë më gjatë. Dhe nesër me teknologjinë e avancuar gjenetike që shpresohet që të arrijmë por dhe me teknologjinë e mençur, po themi që ta them shqip, pra me ndryrjen e teknologjisë së mençur, mund të arrihet që të kontrollohet humbja këtyre telomerëve dhe të rritet jetë gjatësia. Po sigurisht mund të ketë një kosto shumë të lartë. Atëherë nëse ka një kosto shumë të lartë, në basë ata që kanë para mund të bëjnë taj... Me gjitha të gjitha kjo është një supozim, është shkruar në një libër, ne nuk e dim që duhet të ardhme. E ardhme është gjithmonë një mister. Por sa aftësi kanë qelizat për të rinovuar si pas shkencës të paktën? Atër, qelizat për të rinovuar, të fjallë, që në momentin që... Shkencët është më ka evoluar dhe qëfar pra, nuk po zbulon? Që në momentin që ndodhë fekundimi, qelizat vetëm shumohen. Pra aftësia qelizve është të shumohen mënyrë tillë që të ruajnë identitetin e tyre biologjik, do më thënë të ruajnë informacionin e tyre genetik. Por pamërësisht nga kjo është e pashmangshme që ndodhin ndryshimin ADN, që ne në gjuhën shkencore I quajmë mutacione. Një problem tjetër pra I plakjes është procesi I formimit të këtyre mutacioneve. Dhe në fakt është vërejtur të që këta që janë me mosha shumë të mda, kanë mutacione shumë të pakta, sepse duke ndodhur mutacione që Eliza prodhon proteina të ndryshme nga ato që duhet prodhojë, që ndonjëherë mund të funksionojnë dhe më mirë, se mutacionet janë dhe pjesë e evolucionit. Pra, jo gjithmonë janë për keq. Por, në shumënicën e rasteve, dhe dëmtojnë që Eliza. Dhe në këtë mënyrë, që Eliza shkojnë drejt degenerimit, pra drejt vdekjes, dhe sigurisht, kur ajo shumohet, transmeton këto mutacione. Shumë smundje që lidhen me pleqërinë dhe që kanë bëjmë me probleme të sistemit nervor, në fakt, vinë si rezultati mutacioneve që bëjnë të mundër përdojnë proteina që blokojnë, që të thuash, funksionimi normal të sistemit nervor, si për shumë Alzheimer e tjera me ratë. Pra, po kështu, substancët e tjera që formojnë radikal të lirë, nuk e di e dini që janë radikal të lirë, po janë molekula që përmbajnë elektronet të patë shiftuar, dhe si pasoj janë jashtë zekonisht reaktive, dhe dëmtojnë qelizat. Pra, duke mtuar qelizat, dëmtojnë dhe ADN-në e qelizat. Pra, e një faktor shumë I rëndësishëm për të çuar në plakje. Për shembull, ju femrat, po tashmë edhe meshkujt, në kremrat tuaj, thotë, për shembull, ka vitamin E. Pse ka vitamin E në kremra dhe nuk ka, për shembull, vitamin C? Ka një arsye. Në fakt, vitamina E, edhe në organizëm, bën të njëjtin efekt që duhet të kryej në kremra, blokon radikal të lirë. Pra këto molekula që më thashë dëmtojnë qelizat. Pra në këtë mënyrë mbrojnë edhe qelizat e lëkurës. Pse? Sepse drita është me energji shumë të lartë zbatimi I dritës dhe bëjnë që lidhjet caktuara kimike të kputen, pra qelizat të dëmtohen. Dhe prandaj duhet patur kujdes me që jemi dhe në periudhë plazhe që kur dalim në diell të mbrohemi, sepse rrezatimi ultraviolet është shumë I rrezikshëm, mund të shkaktojë kancer lëkure. Që është nga kancerit më agresiv dhe të shenjë drejt vdekjes. Edhe ngjyra
që marim është një reagim i organizmit për të mbrojtur nga rrezatimi ultraviolet. Në mënyrë që mos na dëmtohet qelizat tona. Nuk e di, të vazhdoj apo të bëri ndonjë pyetje? Kemi një pyetje tjetër. Në fakt unë jam shumë kurioz të di që si mund të jetoj njeriu deri në 120? Si është e mundur? Pra duke marrë parasysh që kemi procesin e plakjes dhe atëre varet. Nëse vi me rinohemi. Jo, po thaf plak, dëgjoj, plakja është një dukuri e sigurt, e pashmangshme, që përfundon me vdekjen. Pra, të gjithë qenet e gjallë kanë një cikël jetësor që mbaron. Problemi është që të mbarojë duke ruajtur aftësitë jetësore. A pra, mund të ruajnë deri në 120 vjet? Fakti është që rezulton që ka, thash, këto zona që përmenda, ku këto njerëz janë mbi 100 vjet, janë në aftësi, po themi, normale jetese, nuk mund të jetë si ty, po me aftësi normale jetese, pra zhvillojnë një jetesë normale me aktivitetin e tyre normal. Si mund nga pikpamja mendore, ashtu edhe nga pikpamja fizike. Pra teorikisht nuk është e pamundur. Praktikisht sigurisht, për njerëz të ndryshëm në kushte të caktuara jetese, kjo ndryshon, ndryshon nga shumë faktor. Se vdekja sot vjen edhe për arsye që nuk lidhen fare me gjithë to që thanë, ose lidhen, shumë, se ti vdes në mënyrë aksidentale, të shtyp makina. Po, është një proces që vjen nga shumë faktor. Por, mendoj që në kushtet e sotshme ka shumë njerëz, po themi, me një gjatësi të madhe, dhe një gjatësi e madhe që është kur njeriu jeton mbi mesatare në një grupi. Pra në që pëse në Shqipëri, po marim për shumë mesatare moshës është 70 vjeç, të gjitha ta që janë bi 70 vjetë që janë me jetë gjatësit madhe, sepse kanë di mesatare në popullësisë ku jetojmë. Atëherë, fakti është që kemi rritje të numrit të këtyre që e kalojnë mesataren, por ka dhe se jeta sot qarë ofronë një gjëtë tjetër të keqe. Kemi një bollik ushqimi dhe munges lëvizje. Ndërkoj që njeriu duke qeni qeni biologike, është bërë që tjetë në kërkim të ushqimit, se ushqimit gjithmonë është i pakët, dhe si pasoj tjetë gjithmonë në lëvizje, në kërkim të ushqimit. Sot, këj bëllik ushqimit dhe kjo munges lëvizje ka bërë që njerëzit, shumë aktivitetet të tyra fiziologike mos i vënë në funksionim. Dhe bire se bëjnë që të vegjër, duhet patur kujdes dhe ushqimit që kur je vogël. Ne kemi parë sot fëmi që janë shumë të shëndecën dhe prindit të knaqen. Në fakt, bëjnë një gabim shumë të madhë, duke shkjo në këtë mënyrë. Sepse qelizat djamore formohen që i vogël, ti edhe kur do pësohesh më vonë, ato qeliza i ke aty për të gatshme për të rimbushur me yndyrna, sa po del nevoja. Duhet që të kemi bilanc të drejt midis aktivitetit fizik dhe të njërës të ushqyrit. Por edhe aktiviteti fizik i tepërt nuk është se është i mirë. Shumë po ta vini re, këto sportistët, futbolistët tjera që kanë një ngarkesë shumë të madhe fizike, nuk e ja kanë jetën mesatare të gjatë. Pse? Sepse ky aktivitet i tepërt fizik e te kalon atë që është norma, në thonjëza biologjike, me cilin ato duhet të zhvillojmë aktivitetin fizik. Dhe si pasoj, kanë një jetësi jo shumë të madhe. Kurse njerëzit që kryen një aktivitet fizik normal, pra pas forcë të mëdha, por kryen aktivitet fizik, ndryshe nga ta që rinë 10 ditë në ullur, ka një jetë gjatësi më të madhe, si regullë. Pastaj, çdo individ përfaqëson vetë, kur flasim për të gjë, flasim për statistika. Se mos flasim si ai që thotë, pra një nga faktorët më të këqij sot në shoqëri është duani. Duani the mund dëmton rënd shëndetin dhe xhepin. Pra, dhe është duani është një nga të këqijat e mëdha të shoqërisë sot. Por dikush thotë që gjyshi im ka pirë duan dhe ka hetuar 100 vjet. Po, nuk është argument. Ne kur flasim për duanin, flasim për statistika. Po, flasim për individ caktuar, që në kushtet caktuara, pavarësisht se përdorë një faktor dëmtimi, jetojnë gjatë. Pse? Se faktorët që ndikojnë jetë gjatësi nuk është një vetëm. Edhe gjenet nuk është një vetëm. Ka shumë gjene që ndikojnë në jetë gjatësi. Ka shumë faktor mjedisor që ndikojnë në jetë gjatësi. Bilas, nga se kam lexuar unë, edhe marrëdhëniet me njerëzit ndikojnë një detyrë. Pra, këto grupe shoqërore që folëm, janë shumë të shoqërushëm, jetojnë së bashku, komunikojnë, nuk kanë stres. Të gjitha këto bëjnë që jetë gjatësia e tyre të jetë më e madhe se sa në një shoqëri ku
stresi shumë i madh, ku njerëzit nuk komunikojnë me njëri tjetrin, pra nuk janë marrëdhënie miqësore me njëri tjetrin. Dhe një tjetër aspekt që thonë është meditimi, që ndikon pozitivisht në këtë aspekt të jetëgjatësisë. Megjithatë, këto janë gjithmonë faktor të mundshëm, por asnjëri nuk është përcaktues. Kinezët, profesor, kanë zbuluar rrugën qelizore të jetëgjatësisë. Sipas tyre, gjatësia e njerëzit mund të zgjasë midis 400 dhe 500 vite. Sa duhet t'i besojmë kësaj? Pashë, disi është problemi edhe ata që jetojnë 500 vite do i duket e shkurtë prapë jeta, sepse jemi në kushte të tjera, se ne e llogarisim me këtë që kemi ne sot. Po të marrësh për shumë një qenë, qeni jeton 15 vjetë maksimumin. Pa e bën gjithë siklin të jetësorë. Ne, jeta e qenit në duket e shkurtër, po aja që ka siklin. Edhe ne kemi siklin rreth 70-80 vjetë, po themi. Dhe kur shkojmë mbi 80 vjetë, në duket jeta e gjatë. Por kur cikli në qofë se ndronë, bëhet 500 vjetë, ne nuk do në duket ne. Atyre që do vinë, se ne nuk kemi mundësi të vlerësojnë. Pra, çdo njeri gjykon vetën si pas rrethanave. Për shembull, ne sot kemi një celular, po para 30 vjetës asnjë s'kishe celular. Dhe një njeri i sotëm, i duke të vëshirë ta kuptoj, si bënin këta para 30 vjetës për celular? Që edhe ata që do bëhen 500 vjeçar, në qoftë se bëhen, do thonë, si e bënin ata që jetonin vetëm 100 vjet? Nuk mund të flasim pa që në brënda një konteksti të caktuar, në kushtet të caktuar. Pra, ne gjithë vlerësimet i bëjmë mbi bazën e asaj që kemi për rreth. Dhe na duket çudi që si jetohet ka gjatë, apo mos është e mërzitshme të jetosh 500 vjet. Po nga të dhënat e drejtanishme, është e mundur kjo? Atëherë unë thash pak përpara që në këtë libër që kam përkthyer unë, thuhet që do ndahen në këtë mënyrë dhe parashikon që mund të shkojnë deri në 500 vjet. Njerëzit. Po me gjitha të kërë është një parashikim. Unë kam një batut që them, e ardhmja nuk eksiston, vetëm e tashme eksiston. Që në base do arrijet, sa asnjë nuk e di, po në base ndodh një luftë bërthamore të sipas 3 muajsh, edhe gjithë to që themi nuk kanë më vlerë, to që themi në... Pra mund të arrim kohën kur themi që sa është aji është 300 vjetë i akoma i ri. Po, pa tjetër, sepse në qëpëse ne do zgjasim moshën, do zgjasim edhe atë kurarijet plakja. Pra do kemi, plakja do vjë shumë më vonë, se nuk mund të zgjasësh moshën pa shtyrë plakja. Se në momentin që fillon plakja, detyrimisht avash vjen vdekja. Doktor, ne ju falenderojm shumë. Faleminderit shumë, doktor, që ishit në këtë mëngjes, për gjithë këshillat që ndatë, për gjithë dhënat që na solle këtu për ne, për lidhur me këtë tematikë. Po, më ishte më tepër një diskutim, po themi divulgativ, se nuk është se ishte në një diskutim më shkencor, po që këto gjëra duhet të kemi parasysh për të pasur një jetë sa më të mirë, se nuk mjafton vetëm të jesh me jetë gjatë. Nëse jeton në krevat 20 vjet, çfarë vlere ka jetëgjatësia e madhe? Pra, të jetosh sa më mirë dhe sa më gjatë. Në vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Mirë, do të kalojmë në hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer me pjesën e fundit të programit.